Qesaraka dhe Fresku janë zona të lëna në hares, rrugë të amortizuara, zhvillim urban pa plan, trotuare të dëmtuara dhe munges hapësirash pushimi për banorët. Këto ishin disa nga problematikat që banorët e zonës ndan me kandidatin e opozitës për bashkinë e Tiranës, Belind Kolliçi. Ky tur kishte edhe befasi, për arsyen se është live dhe mes njerëzve. Ndisha live, po. Vetëm se isha lagje dhe herë dhe atakoj. Falenderoj shumë. Ndime edhe mbaro zotë. Po si, kuna pe na pen Facebook? Po, po që ka e Facebook ja një. E shef që pune ka bo Facebooku, e ka pa live, isha rrugë sot e mora dhe shenë lagje e herë dhe me taku. Po. As një femi, as i gjë. Uroj fitore. Sondajji me i mirë, leje qa shef në televizor, sondajji me i mirë është kjo. Ndalën njerëzit punë dhe veta, vinë atakojnë. Pasi shtrëngoj duart me qytetare si përmarës në këtë zonë, Belind Kolliçi zhvilloj një takim me banor të Qesarakës, ku përsëriti angazhimin e ti që pas 14 majt, transporti publik do të bëhet falas. Pas 14 majt, autobuzi do tjetë falas për gjithë Tiranën, në qytet dhe në fshat. Ku do i gjej legët Belind Kolliçi, thonë? Fare letmër, do t'i jesh nga inceneratorët, do ja u jap juve. Do t'i jesh nga tenderat që vjedh bashkia e Tiranës do ja u jap juve. Edhe në Qesarak, Belind Kolliçi u bëri thirrje qytetarve të mos e shesin votën më 14 maj, duke refuzuar gjithashtu intimidimin. Ndaj, unë nga këtu, sot, i lëshoj një thirrje të gjithë punonjësve të administratës publike në mënyrë të veçantë të bashkisë Tiranë dhe gjithë atyre që çdo ditë kërcnohen me bukën e gojës. Kur shkoni ke kutije votimit, jeni vetëm ju dhe Zoti. Askush tjetër. Mos e shisni dinjitetin, mos shisni të ardhmen tuaj për bukën e gojës, apo për vendin, apo për 50.000 lekë vjetra. Mos, sepse ky vend po rrokulliset, po shkon drejt hunerës. Mendoni fëmijët e juaj, mendoni të ardhmen tuaj. Silva Caka, si banore e zonës, por edhe si kandidate për këshillin bashkiak, tregoi se i Qesaraka dhe gjithë zona e Dajtit janë braktisur nga Rion Veliaj, duke shtuar se ndryshimi më 14 maj do të vi nga kjo zonë.